Kur shkruaj, shkruaj unë, kur përkthej, përkthen kultura ime. Kështu që shprehur Mitrushku Teli, kur e pyetëm për mjeshtërinë e përkthimit, e sot me po të njëjtin pasion e dëshirë për të sjellë shijen estetike të letërsisë së mirë te lexuesi, Edon Qesari, letredashës i përkor, profesore përkthyes, sugjeron një komunikim më të gjerë mes përkthyesve. Flitet gjithmonë më shpesh për ripërkthime, janë shembur disa tabu dhe unë gjykoj se kemi bërë hapa të mira në këtë drejtim. Thjesht do duaj gjithmonë në këtë vështrimin tim që të kemi një komunikim gjithmonë më të gjerë midis profesionistëve në këtë fushë. Çka do ta bënte edhe më të lehtë hyrjen e librave të përkthyer në përditshmërinë e lexuesve. Në një vështrim kohor, me gjithë shndrimet që ka pasur Shqipëria ndër vite, prurjet në përkthim janë shtuar në numër. Lexuesit i ofrohen mundësi për të zgjedhur mes titujve të shumtë, e me gjithë këtë ngurimi për të marrë në duar një përkthim nga të rinjtë kësaj fushe, ndihet. Ka nevojë gjithmonë më tepër për një pasurim filologjik për sa i përket punës së përkthyesit pas dekadash e dekadash përvojë të brezave të ndryshëm tashmë të përkthyesve, është më së miri kuptueshëm dhe një lloj skepticizmi apo ndrojtje siç thotë ju nga ana e lexuesve. Nuk kemi më shoqëria siç ishim në vitet 90 ku çdo gjë pranoi. Kemi arritur në një do të thosha grad tjetër që është ajo e përzgjedhjes së të mirës. Përkthimet e rrjedhshme nga letërsia e huaj, e njohja e botëve të pashkelura përmes librave, mbeten të parapëlqyrat e lexuesve, ndaj sipas përkthyesit, kjo hyn në ato zhvillime pozitive të dy dekadave të fundit.